Sonja dhe zotri mi mbrëma, mi se erdhe do këta pod, ora shënon 22:16 minuta, jemi live, sërish këtë të premte, ju e tini që keni bërë, dhe gjithë natën dhe e galori me mua, arsyeja shumë e thjesht, sepse kemi personazhe të ndryshëm, histori të ndryshme, por me vetëm i qëllim, që t'ju japim ju sa më shumë informacion, pse jo dhe t'ju argëtojmë. Ju e tini që s'keni para zgjidhje akoma, kështu që nuk po e zgjasim me intro, me Duart Trokitet e publikut, po fusim siglën! Situata është nder. Shqiptarët janë trembëtuar. Është thritur dhe një protest. Edi Rama, njeriu i cili erdhi në krye të qeverisë, anulloi marrëveshjen e detit me Greqinë, thonë që po e shet sërish detin. 12.000 janë ndej, 12.000 lekë. Kaosi është i madh. Rama thotë që nuk është e vërtetë. Ne do bëjmë një super marrëveshje. Po atëherë çka? Ç'është gjithë kjo histeri? Nuk e dim akoma. Na bëjnë ç'na bëjnë brenda territorit ton, deti nuk ta falin. Tu neve mund në por ama deti nuk e falin. Dhe sigurisht, kur vjen puna te marrëdhënia me Greqinë, kush mund të ishte ai për cilin unë do doja ta kisha këtu në studio dhe të flisnim, dhe të flisë gjithë pathos, sigurisht do ishte ai Kreshnik Spaiu, po Kreshnik Spaiu nuk është më në Tiranë. Te ishte Kreshnik Spaiu, si shumë shqiptar ka zgjedhur të largohet nga ky vend sepse ky vend është gënjeu, por ne e kemi gjetur mënyrën për ta pasur dhe sigurisht e kemi nëpërmjet Skype-it. Mirëmbrëma Kreshnik Spaiu, se prezantoj të as sekretari AK-s tash. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Tani Kreshnik Spaiu thjesht jurist. Sigurisht jurist dhe kthim në profesionin e dikurshëm. Nuk sikur nuk, domethënë ka një ngërç prap, domethënë. Kreshnik Spaiu jurist, nuk mund të jetë kaq Kreshnik Spaiu jurist. Po, mendoj që jurist është një dimension më i gjerë, është një profesion i cili përfshihen shumë degë të tjera dhe besoj që ndihem mirë. Atë iku ajo. Atë ka kaluar trauma e politikës? Po, larg lumit, larg trauma. Je më i qetë atje, në Belgjika, be. Naturisht. Oke, mirë, për gëzime një dhe për lukun e ri, se ke marrë jerinuar, se që të ka ndodhë? Po, çdo gjë përshtatet me rrethanat dhe vendin ku punon. Ke edhe pak kohë më shumë tani, se gjitha i intensitet. Pas, kujdesemi më shumë për veten, se sa. Oke, po e nisë trotë qëfare, jam bërë shumë e satë pas shtoptana, kishe thënë atje, por avniru së temi kush do jetë, këton? Tani duhet vrarë kjo Edi Rama? Po unë mendoj që në radhë parë Edi Rama ka vrarë veten e vetë politikisht, ashtu si që e vranë dhe demokratët. Afro 7-8 vite më parë, mendoj që një nga arsyet që demokratët e ranë nga pushteti, ishte deti. Se morën dampën e tradhtisë, po jo vetëm të detit, çështjen e ndarjes kufirit, po dhe ndryshimit kombësive, një raport jo relevant, jo koherent me frymën patriotike që ishte në prang 100 vjetorit të pavarësisë, po afronte 2012-a, ishte 100 vjetori pavarësisë, natyrisht kishte një frymë patriotike dhe besoj që demokratët u ndëshkuan me atë të vendim që bën. O Kreshnik, po mos ndoshta po nxitohemi, domethënë edhe Rama thate Kolballa që në fakt do bëjmë një marrëveshje, jo atë marrëveshje që bëri Saliu, thani do bëjmë një marrëveshje shumë më të mirë ku shqiptarët do dalin krenar. Tani, dëgjoj. Një sekondë, të bëj një pyetje se ti ke më shumë edhe informacion. Mos po nxitohemi që po e themi këtë dhe thjesht kozia atje ato 12.000 që në fakt që nga no sense nuk mund të shkëmbejnë, nuk mund të marrin 12.000 ata. Mos po nxitohemi pak duke folur para kohe. Të drejtën, dua të drejtën. Dgjoj, un do mundohem të flas si profesionist dhe dua të jesh i sinqert. Mos po flasim para kohe. Po në kuadrin e juristit, un mendoj që Edi Rama ka bërë një vetvrasje politike për disa arsye. Madje dy herë më shumë se demokratët, sepse vinte në pushtet
me kauzën e patriotizmit në atë periudhë, e 100 vjetorit pavarësisë dhe duke ndëshkuar kundërshtarin e vet politik Sali Berishën me damkën e vendimarrjes njëanshme. Mos harrojmë që vendimi gjykatës kushtetuese nuk ndan nëse u shit apo jo deti, nëse ju dha apo jo grekëve. Vendimi gjykatës kushtetuese përcakton qartasi që qeveria shqiptare në mënyrë arbitrare nuk respektoi disa norma universale të drejtës ndërkombëtare, një, dhe së dyti nuk respektoi procedurën kushtetuese për të marrë vendimarrje në lidhje me integritetin territorial të vendit, siç është delimitimi i kufijve territorial të Shqipërisë. Të njëjtën gjë po bën dhe Edi Rama, në mënyrën kur thotë ne nuk do e bëjmë si Berisha, po do e bëjmë ne. Kjo nuk është pronë asë Sulbushatit e babës Ditmirit, asë Kristaq Ramës e babës Edi Ramës, po kemi të bëjmë me territorin shqiptar. Dhe në qëse, dhe gjotur janë, në qëse ka një problem demokratët dhe socialistët që duhet shfarosen nga skena politike, unë mendoj që shqiptarët duhet bëjnë një zgjedhje si që bërnë grekët, që shfarosen pasokun dhe nea demokracin, duke sjellë syrizën në pushtet. Pra, do të suam dy partitë. Blushi u bë drejtor, s'ka më. Jo, Turian, dëgjoj ku është thelbi. E kuptova thelbin, në rregull jam me thelbin. Thelbi është ky që grekët kanë ardhur në një tryezë prej vitesh, tani prej dekadash, kanë një paketë kërkesash të cilët janë solid, pavarësisht se kush vjen në pushtet, pozitë opozitë atje, vinë socialistët, a vinë demokratët, a vinë syriza, qëndron e njëjta paketa. Të katër qeveritë që janë ndryshuar kanë të njëjtat kërkesa. Je shumë i qartë. Tani pyetja është e thjeshtë, Turian, që të na dëgjojnë dhe socialistët që e duan shumë Edi Ramën, apo demokratët që e duan shumë Lulzim Bashën. Unë kam një pyetje të thjeshtë për gjithë këtë elektorat që përfaqësohet nga dy krahat. Po mirë më këta demokratë që shkuan para 10 vjetësh në bisedime me grekët për këto 6 kërkesat grekëve. Po mirë më këta socialistë dhe ky Ditmir Bushat dhe ky Edi Rama që shkojnë në këto bisedime për kërkesën e detit, për varrezat, për përqindjet në kuotimin e administratës, për ndryshimin e komësive, për shfarosjen e lëvizjeve nacionaliste në Shqipëri. Kërkesa është, pyetja është vetëm një. Këto janë kërkesat e grekëve. Po kërkesat e palës shqiptare, kush janë? Dhe një ok për integrim bashkim në Evropian. Dëgjo. Bështetja. Së pari, nuk është kjo arsyeja edhe eqja e ligjit luftës. Sepse, eqja e ligjit luftës dhe njoja që si e same. Greqia, deri më sot, nuk ka demonstruar. Kresik, më dëgjo pak, lutëm. Ta mbaroj dhe unë pra. Jo pra, a bërë një pyetje për socialistë, demokratë dhe gjithë shqiptarë. Po pra, mbaroj. Do njojmë që si e same, do ishet ligji luftës dhe do kemi support për integrim bashkim Europian. Këto tre janë tha, ato që do arim ne. Kush e tha këto? Rama, dje. Këto tre kemi kërkuar të avodlin e tha. Dëgjo, së pari deklaroj me kompetencë si një studius shumë i fort i jo vetëm i statuseve politike të partive politike, po organizatave, shoqatave, bizneseve. Unë jam njohës i mirit së drejtës. Do t'ju thoja që sot partit që janë pushtet, apo ato që kanë qenë, Partia Socialiste, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, nuk kanë asnjë kapitull, asnjë rresht, asnjë fjali dhe asnjë fjalë në programet e tyre politike, apo në programin elektoral, apo programin qeveritar, të marri këtu unë zdalë më para medjave në që fëse del dikush të më tërgoj një resht në programin e PD-s apo Parti Socialiste, jo për qamërin, jo, po për qështjen kombëtare. Pra, këto bisedat e lagu se lagu, i thamë si thamë, Shqipëria duhet funksionoj me programe politike si që funksionoj grekët, serbët, maqedonësit, amerikanë, rusët. Êshtë utopike për momenti, kresik, ti e ke parë vetë. Zotri, pra, ne jemi këtu, sepse ne presim të mbajnë pushtet Edi Ramën, Greqia, apo Serbia, apo Lulzim Bashën të asilin pushtet koalicioni me Grekët, etjere. Pra rruga për të bërë kryeministër në Shqipëri, kalon nga Athina. Kështu ka bërë Fatos Nano, kështu ka bërë Ilir Meta, kështu ka bërë Sali Berisha, kështu po bënë Edi Rama, kështu do të bëjë dhe Lulzim Bashën. Dëgjo, më dëgjo pak. A ju duket normale kjo? Dëgjo t'ju jap një fakt. Se dikush do thotë, po pse Edi Rama, qarë interesi ka? Unë do të bëj një pytje.
A mendoni që ju që Edi Rama apo Lulzim Basha kanë shkuar në Washington falë dashurisë që ka Amerika për Edi Ramën apo Lulzim Bashën? Jo, falë interesave në rajon. A kanë ndikim grek për hyrjen e tyre në shtëpi të bardhë? Çdo Anastas Angjeli në delegacionin, sa herë shkon Rama në Washington, shkon Anastas Angjeli. Është një deputet i rëndësishëm ky? Sigurisht jo. Se s'është as ministër, as përfaqëson gjë. Shfaqet vetëm në Athinë ose në Washington. Bëjeni pyetje, pse Caca Angjeli, pikërisht Caci, e shoqëron Edi Ramën në Pesnik? Dhe a ka financim grek në hyrjen e Edi Ramës në Washington? Tani o si sora si do si grek vendaj mendje. Do të thotë që e po ja bëjmë hallall se. Jo, ndaj mendje. O si sora si do si grek vendaj. Le ta shesim Shqiprin. Pesnik. Dgjoj. A si sora si ta si grek vendajni mendje tani. Urdhro? Rama është i Sorosit apo është i grekve? Edhe një herë të lutem. Rama është o i Sorosit, o i grekve, o i serbëve, ta ndaj njerëz. Un po them diçka tjetër. Se na është bë Rama. Po bëhet bardhën mbi të zezë. Demokratët në Amerikë, pra Hillary Clinton ishte në ndikimin e Sorosit. Donald Trumpi nuk është në ndikimin e Sorosit. Dhe është bërë mundur Edi Ramës, i cili ishte në luftë me shtëpinë e bardhë, që të mundsoj vajtje atje si pasoj e sponsorizimit grek dhe si pasoj e premtimit në shkëmbim të kërkesave greke. Pra ka shkuar si pasoj një pazari që mori nga greke. Unë jam serios, të nuk kam arsye pse të gënjej këtë gjë. Unë nuk preva mbes nga Lulzim Basha, s'kam arsye pse të gënjej për Edi Rama për këtë rast. Po Edi Rama ka shkuar në Washington nga greke. Onik, s'të ka dalja dhimbja e Lulit, a? Dëgjo, dhimbja ime po del, po do t'i filloj Lulit shumë shpejt. Dëgjo tani, kam një pyetje. Mbaj mend në 2009-ën, mos gaboj, ke dalë atje në jug me Dylbi që shije detin. Atëherë isha aktiv. Tani çdo bësh, o ish kreu Aleancës Kuqezi, o jurist. Çfarë do bësh tani se? Un ndjej keqardhje që nesër nuk jam në protestë. Do dilje protestë nesër? Unë do doja që në protest në ratë parë një herë të shikoja opozitën dhe më vjen shumë keq që një të shtunë për para Lulzim Basha mbushi 200.000 veta dhe fliste për ekstradimet. A mund të flasi një kryetar opozite për ekstradimet dhe nuk flet për çështën e kufirit dhe integritetit territorial të vendit? Dhe kjo tregon që ka një marrëveshje të 18 majit mes Ramës dhe Bashës që kanë qenë dieni për çfarë do të ndodhë sot. Ajo që farë ndjej keqardhje tjetër është që Shqipëria ende vazhdon tjetë një vend komik dhe me pavësit forta shtetë formuse. Ne ende nuk kemi një strategji për politikë në jashme që të ndërtojmë mardhënje reciprociteti me Athinën, Beogradin, apo... Po se jemi vend i vogël. Dëgjo, Turian, vetëm të bëj një pyetje. I mban mend Daullet kur shkoj Edi Rama në... Në Beograd, po. Një gjysëm deklarate që tha Kosova është realitet, mbas 4 vjetës do i buja pyetje gjithë shqiptarve, nga i takim, fitoj Shqipëria apo fitoj Serbia? Dhe jo se me bindjet plot që fitoj Serbia 100%, sepse Edi Rama fitoj vetëm disa tituj gazetash 24 orë, por 4 vjetë Serbia fitoj procesin e integrimin në bashkimin Europian, dhe Shqipëria dhe Edi Rama ngelen në klasë. Kreshtik, u përdorë nga Beograd. Se besoj ishim qartë ka gjëja ta e zauronin, tani kam një pyetje të fundit pak personale në sensin raportin tëtë. E shoj që ti ike dhe the ika për mos të këthyre më, por në fakt shoj që të vlonë akoma politikani brënda. A ke plan të këthesh në Shqipëri, të rikëthesh politikës? Dëgjo, të drejtën, të drejtën. Shqipëria është vendi im dhe nuk është pronë ase Kristaq Ramës, ase Edi Ramës, a Lulzim Bashës. Unë jam një nga ta persona që kam pas në dorë në rëdzimin e Ramizalis, në rëdzimin e Fatos Nanos, në rëdzimin e Pandeli Majkos, Ilir Metës, kam pas në dorë në rëdzimin e Sali Berishës, do kem dorë dhe ndikim në rëdzimin e Edi Ramës, se jo dhe të Lulzim Bashës dhe gjikë se kaste politikë. Okej, zoja në zotrin... Por, jesh i bindur që kam dhe një premtim, se bëra një gabim të pafalshëm, që u tëra të besprerët, por, po ju them që për shkak të gabimit, unë do e mbaj premtimin dhe në Aleancën Kuqezi nuk do të kthehem, ju uroj sukses atyre, por unë si çdo kush tjetër jam ende i ri në moshë, kam energjitë e mia,
një ditë ndoshta do të kthehem në Shqipëri, por hap për herë shikoj shumë mirë. Okej, okay, ky është lajm. Kresik Spaiu nuk e ka harruar do Akmeret me Edi Ramën dhe me Lul Bashën, por kam përshtypjen se me Lul Bashën e ka akoma më thellë. Ej, Kresiku të uroj gjithë të mirë. Turian, nuk kam pse të hakmerren ndaj Lulzim Bashës, sa ia ka bër vetes dhe do ta vuaj dhe do të largohet para meje nga politika. Okej. Okay. Në rregull, ishte Kresik Spaiu nga Belgjika, përshëndetje. Natën e mirë Kresik dhe kalof sa më mirë.